Rreth 500 persona në mbar botën janë duke u rujtë në temperatura shumë të ulta, rreth minus 196 gradë Celsius, me njëherë mas vdekjes së tyne. Kjo po ndodh për arsye që trupi ose veç truni i tyne ruhet në azot të lëngshëm prej institucioneve të specializume në SBA, edhe kjo procedurë po quhet kriopreservim, edhe po bëhet me shpresën që në të ardhmen, bazuar në zhvillime teknologjike të jashtëzakonshme të cilat po ndodhin përpos në teknologji edhe në mjekësi, mundet me u bë rikthimi i tyne në jetë. Edhe pse deri më sot nuk ka asnjë rast të dokumentuar kur një person i cili ka shku në çet procedurë është kthy në jetë, njerëzit po shpresojnë hala edhe po presin që me u rikthy në jetë mas 200, 300 vjete. Pra 500 persona në botë janë të ngrim me shpresën që një ditë kanë me u rikthy në jetë.